Kjo komedi do të publikohet si tash sot në ora 20, tani është koha që të vazhdojmë me diçka tjetër. Gjatë kësaj kohe pandemie, rëndësi duhet i kushtojmë edhe ajrosjes apo ventilimit të hapësirave brenda shtëpisë. Dhe për këtë do të flasim me Faton Behramin. Faton, përshëndetje. O mirë se erdhët, faleminderit shumë. Hajde dhe rahato. Faleminderit. Shumë faleminderit. Si të kemi Fatos? Faton, më fal. Mirë, Adelina. Mirë. Qysh e ke disponimin? Tregom në këtë mot me borë. Pa, disponimi mirë, si të është moti mirë. Borë është e bardhë e mirë dhe disponimi mirë. Do të flasim për një temë shumë të rëndësishme si që është ajrosja e hapësirave, sidomos gjatë kësaj kohe pandemisë. Pas një studimi që ka bërë OBSH-ja, është konstatuar se virusi COVID-19 mund të paraqitet apo transmetohet edhe nëpërmjet ajrit. Si mund të ndodhë kjo? Po, sipas studimeve të OBSH-s, virusi COVID-19 përhapet apo transmetohet edhe nga njeriu në njeriu. Kjo realizohet përmes transmetimit të pikave të cilat lirohen nga pështymja, kollitja dhe teshtitja. Dhe pasi që këto pika lirohen, atëherë këto pika ngarkohen në grimcat e plurit të cilat ndodhen në ambientin në të cilat ne veprojmë. Dhe si pasoj gjatë frymarrjes njerëzve thithen këto grimca, atëherë vije deri te infektimi me COVID-19. Por si mund të parandalohet përhapja e virusit nëpër këto hapësira të mbyllura? Përveç masave, parandalimit të masave që janë maskat mbrojtëse, higjiena dhe këto, e domosdoshme, detyrueshme është të bëhet edhe ventilimi i kthinave. Pasi që si pas studimeve të OBSH-s, ka pasur efekt më të lartë në parandalimin e përhapjes së COVID-it në tek njerëzit. Ky ventilim, nëse shtrohet pyetja, çfarë lloj ventilimi, çfarë formash mund të jenë ventilimit, atë ndonë në tri faza, që është ventilimi natyror me hapjen e dritareve dhe dyerve, ventilimi mekanik në përmjet ventilatorve, dhe ventilimi hibrid, që është ventilimi i përzier. Zakonisht në shtëpi tona, ne kemi ventilim natyror, dhe për parandalim apo pasrim të ajrit, duhet t'i hapim dyert dhe dritare. Sa herë duhet t'i hapim dyert dhe dritare gjatë ditës për pasrim të ajrit? Hapja apo ndrimi i ajrit në hapësira varet nga lloji i objektit, destinimi i objektit, se për çfarë shërben objekti, por rekomandimet e organizatës botërore të shëndetësisë kanë qenë që minimum të ndrohet ajri në hapësira rreth 6 herë për orë. Çka do të thotë se çdo 9 minuta të bëhet një ndrim për rreth 1 minutë, të hapin dritart ose të kryhet ventilimi mekanik. Në rastet që është ventilimi mekanik, atëherë duhet të ketë parasysh edhe mirëmbajtja e parametrave, rregullimi i parametrave të kthinave të brendshme, të bëhet pastrimi i filtrave, mundësisht, edhe pse ato kanë një kostë të lartë, mund të përdoren edhe filtrat të tipit HEPA, sepse këta filtra, kjo lloj i filtrit, parandalon apo largon 99% pluhurin, grimcat e pluhurit, polenin, mykun dhe çdo grim që gjendet në ajër me masi nga 0,3 deri në 10 mikrona. Por nëse të bazohemi te mendësia përgjithshme, sa i kushtohet rëndësi kësaj në Kosovë? Në Kosovë fatkeqësisht të pakta janë objektet të cilat i kushtojnë rëndësi këtij lloj sistemi për arsye të kostos investive, kostos shpenzuese, dhe zakonisht më ka ra rasti me pa investitor thonë jo, vish me largu ajrë. Po nuk është ventilim nëse vish largohet ajri, sepse përqendrimi duhet të jetë prurë e ajrit. Për arsye, nëse largohet vetëm ajri, atëherë krijohet në nështypje, që vjen deri tek pasojat së mundjet të ndryshme, që janë marramendja, këto me radhë. Të pak të
objekte të cilat i kushtojnë rëndësi të gjithë këtyre parametrave që i folëm. Dhe të cilat ndikojnë domosdoshmërisht në shëndetin e secilit. Në shëndetin e secilit, absolutisht. Por tash gjatë kësaj kohe pandemie, shihet një vendisim më i madh atyre që duan ta kthejnë fokusin dhe ta bëjnë ventilimin e çdo ambienti brenda shtëpive të tyre, sepse zakonisht kur ndodhin situata të caktuara ne mobilizohemi aq mirë sa çuditemi. Bash, po na shqiptarët ashtu e kemi zakon tradit, por pa u bodi shka na ndërmorim hopa. Prej fillimit pandemis, ka pas kërkesë që zakonisht madhe në shtëpi private, me u kry pjesa e ventilimit. Gjo që ma herët s'ka ndodh, se kam përdor këtë ventilimi natyror. Tash ka pas kërkesë mjaft madhe për me u bodhe ventilimi mekanik në objekte edhe private. Pra arsye se i parandalon, po përveç për hapjes të Covidit që i parandalon, parandalon edhe shumë smundje, alergjike, smundje tjera. Por sidomos gjatë verës, nëse e lëm anash këtë kohë pandemie dhe gjatë stinëve të ndryshme, do t'ishte mirë të praktikohej një gjë e tillë. Po gjithsesi, me norma dhe me standarde për instalimit termoteknike, çdo objekt duhet i ketë këta parametra. Duhet të ketë arritjen e temperaturave në ambientet të cilat ndodhen apo të cilat veprohet, ventilimin, sistemin e ventilimit, delagështimin e ajrit, kontrollimin e këtyre parametrave. Pasi që varësisht nga objekti, si thash edhe më herët, temperatura e ajrit ndryshon, edhe varësisht nga stina ndryshon. Ventilimi duhet të bëhet gjithmonë i njëjtë, për arsye sepse duhet të largohen grimcat e plurit, dioksidi karboni që liron njeriu, lagështia që liron njeriu, ventilimi është i domosdoshëm, po në të njëjtën kohë është edhe delagështimi i ajrit apo lagështia konstante me mbajt në hapësira. Por, Faton, cilat do të ishin disa prej këshillave kryesore për gjithë shikuesit tonë sa i përket kësaj pjese, sidomos në këtë kohë pandemie, ku po bëjmë thirrje vazhdimisht që të kemi kujdes në forma të ndryshme për ruajtjen e shëndetit tonë? Po, disa prej këshillave janë që të bëhet ndrimi sa më i shpesht i ajrit brenda hapësirave ku ne veprojmë, ku ne jetojmë, për arsye të shëndetit, të largimit të virusit, të grimcave. Në rastet kur është ventilimi natyror të hapen dritaret sa më shpesh që është e mundur, jo edhe vetë 6 herë, po më tepër, nëse është ventilimi mekanik të bëhet ndrimi i filtrave, mundësisht të zëvendësohen filtrat me llojin e filtrit HEPA, pasi se si tashmë herët ky 99% ky lloj i filtrit largon grimcat e pluhurit nga hapësirat ku ne veprojmë. Ju jeni kujdesur në fakt për gjitha ambientet e OATV-s dhe e dim se sa e rëndësishme është kjo pjesë për funksionimin çdo ditë këtu brenda punës. Të pak të janë objekte të cilat i plotësojnë gjitha këto kriterë ose gjitha parametra që mirë bëhen. Po kërkesa e investitorit edhe pronarit të OATV-s dhe arkitektit të tyre ka qenë që të gjithë këta parametra të përfshihen në projektin të cilin e kemi realizuar në gjithë hapësirat e OATV-s dhe me të vërtetë është bërë një punë shumë e madhe. Këtu kontrollohet lagështia e ajrit, kontrollohet filtrimi i ajrit, kontrollohen temperaturat. Kjo është e gjitha që kanë kërku pronart investor të televizionit atë dhe. Dhe shpresojmë që kështu të funksionojnë të gjitha ambientet e punës në Kosovë, duke shpresuar që një rëndësie veçantë të kujdes të kenë edhe pronarët e shtëpive të tyre, sepse shëndetit mbi gjitha. Shëndetit mbi gjitha, ashtu shëndetit është më i shtrejt. Fadon, falënderit shumë që ke qenë pjesë e studios. Falënderit, Adelina, shumë falënderit. Jo, pa shëndet. Shalli që pas vdekjes shndruhet në qefen. Kjo është tema që trajtohet në storin e radhës të cilën e ka përgatitur Biondina dhe e cila për personazh ka Aslan Shalën, rrugovianin i cili gjatë gjithë jetës së tij ka bartur veshjen tradicionale të kësaj zone. Për detajet e tjera i shohim storin.